Jam rikthyer në studio dhe do të shkojmë tani në Korçë, aty ku po na pritet një lidhje Skype, korrespondenti i Vision Plus Tonin Froku për të kuptuar se si po shkon turizmi në Korçë dhe gjithashtu çfarë po ndodh me radhët e gjata në kufi. Mirëmëngjes Tonin. Mirëmëngjes, përshëndetje nga Korça. Përshëndetje. Si është Korça sot? E freskët, ajo që është rëndësishme është e freskët. Korçë ndoshta më e qetë se sa fundjava, sepse turistët vendas, por të huajt sikur largohen nga dita pare javës, se duket për të pasur një ngarkesë përsëri në fundjavë. Zakonisht nga e premtja deri të dielën në pasdite, Korça është qytet i vogël edhe për atë, sepse është e vështirë të përballosh gjithat fluks në rritje të turistëve vendas, por edhe turistëve tuaj, kryesisht kosovarë dhe shqiptarë që vinë nga Maqedonia e Veriut, për të kaluar fundjavën në Korçë, por dhe fshatrat turistik të juglindjes së vendit, të Darrës, të Voskopojes, Bobështicës, por është i ngarkuar edhe Pogadeci, qyteti, por dhe fshatrat e njohur të lindë edhe të Tushemishtit. A ka qenë Korça më e freskët këto ditë se qytetet e tjera? Ne në Tiranë kemi pasur temperatura shumë të larta, të padurueshme në fakt. Në fakt Korça si zakonisht është e freskët, dhe për faktin sepse vetë qyteti është në një lartësi gati në 900 metra mbi nivelin e detit. Por megjithatë edhe këto temperaturat nuk kanë qenë të zakonshme për vetë lindjen e vendit. Ndaj edhe për këtë banorët kanë kërkuar të shkojnë në parqet dhe pyjet e juglindjes. Kryesisht në Darrë, në Voskopoj, por edhe në pyllin e Fazanëve, në bashkinë e Maliqit, pa thënë edhe në parkun Rinia të qytetit të Korçës. Tonin, në doganë, si ka qenë situata? Ndoshta më rënduar ka qenë situata në pikën e kalimit kufitar të Çapanës. Edhe para pes, sepse shqiptarët e Maqedonisë së Veriut kanë deklaruar në pikën e kalimit kufitar të Çapanës se do të kalojnë fundjavën në qytetet bregdetare, kryesisht në Vlorë, por edhe në Durrës, mjafton të themi se në tre ditët e fundit të fundjavës, pra nga e premtja deri ditën e diele, kanë hyrë në Maqedonia e Veriut në drejtim të Shqipërisë me shumë se 21.000 shtetas shqiptarë të huaj. Ajo si thash edhe në kryeterës, pjesa më e madhe e atyre që kanë hyrë kanë qenë pra nga Maqedonia e Veriut shqiptar. Madje duhet të themi se kanë qenë nga 4.000 deri në 4.500 hyrë gjatë të fundjavës. Ndërkohë që ka qenë i lartë edhe numri i shqiptarëve kryesisht që kanë kaluar në Shqipëria në drejtim të Maqedonisë, vend të cilin e kanë përdorë për të kaluar tranzit drejt shtetit Helen. Nisur nga fakti sepse pika kalimit kufitar të Kapshticës vazhdon të mos jetë e hapur në të dy anët e kufirit. Pra, lejohen të hyjnë shqiptarë në Greqia, por kjo nuk ndodh për sa i përket daljes nga Shqipëria në drejtim të Greqisë. Megjithatë, me lejonin të më dije se gjatë ditëve të fundit ka një parritje të numrit të shqiptarëve që vinë nga Greqia në drejtim të Shqipërisë. Pra, ka një prurje mesatare nga 450 deri në 510 shqiptarë, të cilët hyjnë çdo ditë nga Greqia në drejtim të Shqipërisë. Por kthimin sigurisht duke pasur të pamundur për të kthyer nga Kakavia, kanë zgjedhur pra pikën e kalimit kufitar të Çapanës për të kaluar në drejtim të shtetit grek, gjithnjë duke përdorë si kalim tranzit pra Maqedoninë e Veriut. Për të përballuar fluksin e rritje gjatë këtyre ditëve, autoritetet e pikës kalimit kufitar të Çapanës kanë shtuar numrin e sporteleve, aq sa normalisht janë 6 sportele në punë nga ana jonë dhe 4 të tillë nga pala maqedonase, por në pikun e lëvizjeve, pra atëherë kur ka më tepër fluks, policia jonë kufitare ka shtuar në 8 numrin e sporteleve edhe për të eliminuar rradhët e gjata. Megjithatë, në orët e para të mëngjesit, zakonisht ditën e premte, por edhe të shtunën, rradhët kanë qenë të gjata në të dyan, kanë qenë të gjata në dyan e kufirit, madje në një moment ka patur edhe ndërprerje të internetit, sa ka qenë e pamundur për të punuar me sistemin Teams. E për këtë arsye ka patur rradhë më të gjata në anën tonë të kufirit ditën e premte kryesisht, por edhe të shtunën në orët e para të mëngjesit. Atëherë kur edhe fluksi i lëvizjeve, pra që shtetasve që hyjnë nga Maqedonia e Veriut në drejtim të Shqipërisë ka qenë shumë herë më i madh. Aq sa nga ora 6 e mëngjesit bëjnë me dia autoritetet kufitare e deri nga ora 8 e gjys kalojnë kufirin madje më shumë se 1700 deri në 2000 shtetas. Pra është një prurje e madhe e ndaj për këtë policia jonë kufitare në këtë orë të mëngjesit, edhe të ditës premte, edhe të ditës shtunë, pra e kalon në 8 numrin e sporteleve në hyrje dhe dalje.
Kuptoj. Tonin, kjo situatë ndodh vetëm në fundjavë apo edhe gjatë javës? Zakonisht në fundjavë, por duhet themi se ai trendi i lëvizjeve mesatare gjatë në këtyre ditëve ka shkuar në hyrje dhe dalje në shumë se 6200. Por ditën e djeshme ka qenë edhe numri më i madh i hyrjeve dhe daljeve ka qenë në shumë se 7000 shtetas. E për ndryshe ka qenë numri më i madh që nga pandemia, pra nisore nga fakti, sepse ka patur hyrje dhe dalje të reduktuara për shkak të pandemisë dhe rregullave të forta që kanë pasur të dy vende, edhe Shqipëria dhe Maqedonia. Ndaj edhe për këtë, ditën e, pra një ditë më parë, është regjistruar numri më i lartë i hyrjeve, 4500 nga Maqedonia e Veriut në drejtim të Shqipërisë. Numër që edhe për vetë policinë tonë kufitare do të jetë shumë herë më i lartë në ditët e vazhdim. Edhe për faktin sepse duket edhe Maqedonasit, por edhe turistë që vinë nga vendet e lindjes kryesisht, por edhe nga vendet e tjera, të cilët e përdorin Shqipërinë, pra një pjesë e turistëve tuaj, e përdorin Shqipërinë edhe për kalim tranzit për në vendet e tjera të rajonit, patën edhe në vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Por ajo çfarë është për të theksuar është se numri më i lartë i turistëve që hyn nga Maqedonia e Veriut në drejtim të Shqipërisë janë shqiptarë të vendit Qin, të cilët të zgjedhin qytetet bregdetare të vendit tonë për të kaluar pushimet. Por duket se edhe vetë policia kufitare ka marrë masat për sa i përket punës normale me shtimin e sporteleve për të eliminuar sa më tepër të jetë mundur fluksin dhe rradhët e gjata në të dy anët e kalimit kufitar me Maqedoninë e Veriut. Ndërkohë që, nëse me lejoni ta bëjmë dije, pra vetëm pak ditë më parë, autoritetet greke kanë bërë dije për drejtorinë vendore të policisë së kufirit të qarkut të Korçës se shtyhet hapja e kufirit deri me datën 3 korrik. Ndërkohë që është pritur, pra që kjo të ndodhte ditën e sotme, nuk ka ndodhur, paktën këtu ka një njoftim që vjen për drejtorinë vendore të kufirit të emigracionit të qarkut të Korçës nga homologët grek, çka duket ka qenë diçka jo fort e pritur, madje me lejoni ta theksoj edhe nga biznesi i juglindjes së vendit edhe para tës, sepse e kanë të vështirë, ata duhet kalojnë me kamionet e tyre, pra mjetet e tonazheve të rënda, duhet kalojnë nga Maqedonia e Veriut, duke përdorë këtë vend tranzit për të kaluar në Greqi, por lejohet hyrja nga Greqia në drejtim të Shqipërisë. Çka edhe për biznesin vendas është një kosto e shtuar kjo lëvizje, sepse me lejoni ta them edhe një tjetër, nuk lejohet pra të kalojnë as mjetet e tonazheve të rënda, as ato të transportit ndërkombëtar, pra publik, pra si që janë autobuzet, as veturat private, as shtetasit e huaj, as ato shqiptar, të cilët posedojnë dokumenta greke, nuk lejohen të kalojnë nga Shqipëria në drejtim të Greqisë gjatë kësaj periudhe. Edhe për atë, sepse pika e kalimit kufitar e kapshticës është hapur nga greket vetëm në mënyrë të njanshme. Po, e kuptoj. Në tre korrik, në moment, nëse Greqia hap kufit në tre korrik, çfarë masash duhet shqiptarët, cilat janë ato kriteret që duhet plotësojnë për të kaluar kufirin grek? Të paktën deri në këto momente, për shqiptarët që kalojnë për punë sezonale, është vërë me dije, sepse duhet të kenë, pra duhet të kenë bërë tamponin për të qenë në plural negativ. Nuk është ose ajo çfarë paktën thuhet kjo zyrtarisht, duhet të kenë edhe pra të jenë të vaksinuar për të vërtetuar një gjë të tillë. Pra kjo është deri në këto momente. Ajo çfarë bëhet në dije është vetëm për shqiptarët. Nuk e di çfarë rregullash do ketë pastaj, në çonse kufiri do hapet, se kjo mëtet domethënë për tu parë, pra nuk e di çfarë do ketë të tjera kur të hapen. Ndërkohë që një pjesë e mirë e vendeve të Bashkimit Evropian kanë bërë dije se ditën e sotme pra do të hapen kufit, duket në masa lehtësuese. Greket kanë të ndryshe, këtë e kanë bërë për vetëm për shqiptarët që do të kërkojnë të kalojnë në përmjet pikës kalimit kufitar të kapshticës. Pasi edhe këtu është numri i reduktuar i shqiptarëve të cilët shkojnë për të punuar punë sezonale në vendin Qin. Megjithatë, duket ka rënë ky numër, pra mesatarisht nuk shkon më shumë se 150 deri 170 shqiptarë të cilët kalojnë në Greqi për punë sezonale. Ndërkohë që numri maksimal i kalimeve lejohet nga pala greke deri në 400. Tonin, nëse pala greke hap kufit në tre korrik ose ndoshta në një datë tjetër, a janë marrë masat për të përballuar flukset e mëdha dhe që të mos krijohen, që të shmangen rradhët e gjata? Absolutisht që po. Absolutisht që po. Gjithë cilën policia kufitare ose e thënë ndryshe drejtoria vendore
e kufirit dhe negacionit të çakt të forces, ka shtuar dhe numrin e personelit, pra dhe me alë të policëve kufitar, të cilët merren me përpunimin e dokumentacionit në kohën e duhur. A do të ketë rall, a do të ketë rall i binur që po, sepse u bën gati 2 vite që ka shqiptar të cilët jetojnë e punojnë në vendin Çin që nuk kanë ardhur në Shqipëri, edhe për shkak të këtyre rregullave, kaq të forta nga pala greke më tepër, pra që nuk kanë parë familjarët e tyre dhe anasjelltas, edhe familjarët të cilët jetojnë në Shqipëri, kanë një kohë të gjatë që nuk kanë parë pjesën tjetër të familjes që jetojnë dhe punojnë atje. Por jam i binur që shqiptarët do të kërkojnë të zgjedhin qytetet e tyre për të kaluar pushimet pranë familjeve. Kam përshtypjen, ky është mendimi im dhe vetëm personal, në qoftë se greket e bëjnë këtë punë për të pranuar shqiptarët për të mos ardhur, duket se janë të ardhura që sigurohen për vendin tonë në këtë periudhë të sezonit turistik. Por nëse greket vazhdojnë të këmbullin për të mos lejuar, sepse vetun nga Korça në qytete, pra që nga Selaniku, pa thëmë edhe në Athinë dhe qytetet e tjera, jetoj shumë korçarë, pa thëmë edhe qytetet tjera të jugbinës e vendit, të cilët do donin për të qenë pranë familjeve, që ka do thotë të ardhura më shumë. Ata kërkojnë pra të pushojnë Shqip, në Shqipëri. Greket e them edhe një, ky është mendimi im, por ha diskutim. Pra çfarë po ndodh që po pengohen shqiptarët për të ardhur këtu kur të gjitha vendet e rajonit e pashkuar tek vendet e Bashkimit Evropian kanë masa lehtësuese për një lëvizje të lirë të shqiptarëve që jetojnë në vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Dhe kjo nuk po ndodh, dhe nuk po ndodh pikërisht në pikën e kalimit të kufitar të kapshticës, aty ku lëvizjet do të ishin shumë herë më të mëdha, qoftë edhe se në Kakavi, e pa thënë në pikat e tjera që e lidhin Shqipërinë me Greqinë. Qëndrojmë pak te situata e turizmit në Korçë. Për momentin ka vetëm turist shqiptar apo ka dhe të huaj? Në fakt pjesa më e madhe e turistëve janë shqiptar, të cilët frekuentojnë Juglindjen në fundjavë, por janë shtuar ajo çfarë me lejoni të them, është fakti sepse janë shtuar shumë numri i turistëve të cilët vinë, pra shqiptar nga Maqedonia e Veriut, por dhe Kosova. Okay. Nga Kosova janë shtuar shumë turistët, janë shtuar shumë turistët në këtë vit. Gjë cila për hir të vërtetës nuk ka ndodhur në vitet e tjera me Korçën, duket se kosovarët, por dhe shqiptarët e Maqedonisë së Veriut frekuentojnë në këtë periudhë qytetet të bregdetare. Por fundjavën kanë filluar ta kalojnë edhe në Korçë, ndoshta edhe për shkak të bukurive që ka Korça, Pogradeci, pa thënë edhe qytetet e tjera që ofrojnë një turizëm jo vetëm liçenor në Pogradec, por edhe malor, siç është Korça, me Dardhën dhe Boskopojën në veçanti. E krahinë e cila, pas investimeve të realizuar atje, ka tërhequr vëmendjen e turistëve të shumë që vinë nga Kosova, Maqedonia e Veriut. Pastaj, interes të veçantë për Korçën nga turistët që vinë nga Maqedonia e Veriut dhe Kosova është edhe fakti që këtu është edhe muzeu i arsimit kombëtar. Korça ka shumë muze, ka gati 8 muze që janë të një vlerë të veçantë, por ka dhe shumë shtëpi muze. Ka kaq shumë interes për Korçën, sa me lejoni të them se vetëm në 2 vitet e fundit Bashkia Korçës ka dhënë leje ndërtimit edhe për rikonstruksion të më shumë se 50 shtëpive të cilët janë kthyer në bujtina. Korça ka një kapacitet akomodues për fshi këtu dhe Boskopojën dhe Dardhën në shumë se 3500 shtretër. Vetëm Boskopoja ka 800 vende akomodimit, aq sa nuk ka asë qyteti i Berat. Pra, i gjithë ky interes i ka detyruar banorët e qarkut të Korçës që të shtojnë kapacitetet, pra të shtojnë investimet të tyre për t'i dhënë një drejtim maksimal turizmit, me gjithë se Juglindja ka një drejtim bujësor dhe blektoral. Por, pra ky drejtim tashmë, kam përshtypjen që është kthyer i gjithi në interes për turizmin në Korçë, Pogradec, Boskopoj, Dardh, Linë, Tushemisht, Drilon. Pra Korça e Juglindja në tërsi është vendi ku turistët shtohen në numër gjatë gjithë kësaj periudhe. Çka e përkthyer në ekonomi do të thotë ardhurat më shumë për gjithë banorët e qytetit të Korçës. E kuptoj. Tonin, nga lidhjet e tjera që kemi pasur në Korçë, në fakt kemi zbuluar që Korça do të ketë një verë intensive plot me aktivitete argëtuese të gjitha llojeve. Para disa javësh keni festuar dhe karnavalet e Korçës, të cilat shkuan shumë mirë dhe dolën shumë bukur. Po aktiviteti i radhës cili është?
Atëherë Korça mjali në qose e shikoni edhe pas shpinës time duket se ka mbetur ende dekori i karnavaleve. Po. Që për hir të së vërtetës, ka tërhequr vëmendjen jo vetëm të korçarëve, të cilët të gjithë donin atë ditë të ishin karnaval, pra se i cili ishte realizuar një kostum për të paraqitur në një festë kaq shumë të njohur të Korçës, por ka edhe festa të tjera. Është një kalendar i tërë, i cili është miratuar nga bashkia e Korçës, por ne duhet të them se festa që pritet me shumë interes është festa e birrës. Po. Është festa e birrës të Korçës, ajo që kulmon edhe sezonin turistik të qytetit më të madh në juglindje të vendit. Më duhet të them se kanë dy ditë që të paktën punojnë të bashkisë, kryetari i bashkisë, por dhe emrat e njohur, shumë të njohur, pasi ish kryebashkiaku Niko Beleshi dhe të tjerë zyrtarë të kësaj bashkie, janë takuar për të saksuar, për të vendosur pikat aty ku duhet për të pasur një festë dhe prurje shumë të madhe në festën e birrës. Festa e birrës është festë e cila të menjojnë tem në 5 ditët që kjo fest organizohet në një prej sheshjeve kryesore tek stadiumi i qytetit, por edhe brenda pazarit të vjetër të Korçës, tërheq më shumë se 100.000, pa thënë më shumë, turist vendas dhe të huaj për 5 ditë. Korça në ato 5 ditë i ngjan një qytetit tjetër. Duket se kjo fest do tjetë një fest në ta kretë ndryshe, pa fre, pra duket sigur nuk do tjetë masa anti-Covid, pa do tjetë një fest që më së fundit ka ardhur në qytetin e Korçës, ka ardhur jo vetëm për korçarët, por edhe për të gjithë shqiptarët. Urojmë që deri atëherë, edhe greket të kenë hapur kufirin, sepse shumë korçarë, dhe jo vetëm, që jetojnë në vendin e Dëshirojnë që të vinë ta festojnë aty. Pra, të bëhen pjesë e kësaj feste. Pastaj, një ngjarje tjetër shumë e madhe, artistike, që do të jetë në Korçë nga data 22 deri në datën 25, dhe mos qofsha i gabuar datat, do të jetë edhe Mik Festival. Pra, një nga emrat më të njohur, siç është Inba Mula, i cila ka disa vite rallazi që organizon një festival në përmasa ndërkombëtare. Edhe sepse këtu vinë për të ekzekutuar instrumentistë shumë të njohur, shqiptarë dhe jo vetëm, të cilët janë të njohur në skenat më të njohura të Evropës dhe botës. Pra, janë net, të cilat tërheqin vëmendjen e turistëve të shumë. Dhe duket pikrisht muaj në Alkorik, pra fundi muaj Korik dhe i gusht, do tjetë nofta me njëshur për sa i përket aktiviteteve e kulturore në Korçë. Fantastike. E cila ka po që tërheqë vëmendjen e turistëve të shumë. Jo vetëm vendas, por edhe turistëve të tuaj. Falenderoj shumë Tonin, unë i uroj patjetër një sezon veror sa më të mbar gjithë Korçës dhe gjithë korçarëve. Falenderoj edhe një herë dhe të uroj ditë të mbar. Faleminderit.